Jemi duke folur për rastin e Liridona Adema, vrasje e saj, e cila jo vetëm që ka tronditur mbar opinionin publik në Kosovë, Shqipëri, por kudo ku ka shqiptar, e sidomos dhe në Suedi, për faktin e vetëm se Liridona Adema e ndjera tashmë dhe në imërseli bashkë me dy fëmijët e tyre, jetoni në shtetin e Suedis, ndërko vrasja makabër nga bashkëshorti i saj në Kosovë, të Liridona Adema e nga Naim Urseli, cili sot është në paraburgim dhe duke vuajtur masën e arrest me burg bashkë me dy bashkëpunëtorët e tij, Granit Plava dhe Kokola. Ndërkohë të tre së bashku janë duke marrë edhe masën e sigurisë arrest me burg. Për të gjithë ata, të cilët ende nuk e kanë ditur, është zbuluar vajza e guximshme që po zbardh vrasjen e Liridona Ademaj. Prokuroria serbe, e cila duke që është mjaft moskokçarse dhe do të shkojë të drejtës deri në fund për të gjitha të fatin e tyre vajzave të cilat ndihen të prekura nga ky lajm, nga kjo tronditje, për fatin e tyre dy fëmijëve dhe për të familjarëve të Liridona Ademaj, ajo po mundohet që çdo gjë të arrijë me përpikmëri, duke e nxjerrë të vërtetën në përfundim. Por deri më tani, si çdo kush tjetër, ajo ka qenë shumë e prerë në vendimet e saj dhe në informacionet super konfidenciale. Ajo nuk ka dashur që të merret vesh absolutisht asgjë, jo vetëm në media, por as nëpërmjet kolegëve, sepse dëshiron që ky rast të jetë shembull për të tjerët, për faktin se ajo do arritë ta zbardhë çështjen deri më fund. Këtë e ka treguar vetë Mohero, duke treguar dhe duke u shprehur se çdo gjë duhet të zbardhet, prandaj ajo ka dashur që ta bëj këtë nëpërmjet prokurorisë, duke mos dhënë informacione të sakta dhe informacione mbi çështjen, por duke dhënë verdiktin final.